Janë zhvilluar mbrëmjen e djeshme provat generale të shfaqjes Nuse vetëm për letra, një komedi e shkruar dhe vënë në sken nga regjizori i mirënjohur Leka Bungo, e cila do të shfaqet për publikun korçar për dy net me radhë këtë fundjavë në skenën e teatrit Andon Zako Çajupi. Komedia është mirëpritur nga publiku, duke shkaktuar të qeshura pafund me notat e humorit dhe me lojën e mrekullueshme të aktorëve që interpretojnë në këtë komedi brillante, ndërkohë që premiera pritet të sjellë të tjera emocione të forta për kastën e aktorëve. Nuk e prisja, publiku ishte në ekstazë. Jam shumë optimist për shfaqjet nesër dhe pas nesër. Ju faleminderit të gjithë dhe ju ftoj edhe një herë të vini se nuk do të zgjënjej. Kemi vite që punojmë këtu, por më bëhet qefi se ka ardhur një bres, Eugene, Franci, për të cilët mund të punohet me qef. Nuk e ndjen veten, edhe ai djali Kristi, nuk e ndjen veten në siklet, sepse ata përshtaten edhe krijojmë një ansambël shumë të mirë. Publiku që ishte, edhe pse ishte i pak në numër, e priti mirë, me thënë të drejtën ishte pjesa e parashikimit tim, sepse dihet ne kemi punuar me shefe dhe komedia këtë kanë. Nëse se vetë ti kënaqesh atje, normal që kjo edhe do përcillet, edhe rezultoi e vërtet. Dhe ne do jemi, besoj, akoma dhe më të mobilizuar, edhe kam përshtypjen që dhe salla do jetë plot dhe do bëj atë efektin e saj, edhe që do na jap ne më shumë dorë, më shumë emocion, dhe ne besoj se do ja u kthejmë mbrapsht gjithë atë akumulim të emocionit. Mos e humbisni, sepse premtojmë të qeshura pa fund dhe do kënaqeni. Sigur edhe 4 vete atë ishin dhe të ishte mirë, sepse komedia në veçantë komedia në raport me dramën ka shumë nevojë për spektator, ka nevojë për reagime. Më bëhet qefi që shfaqja u prit mirë, spektatorët reagojnë vërtet aty ku ne mendonim se do të reagonim, plus edhe në disa vende që ne nuk e parashikonim, por spektatori ai që është testuesi më i mirë i një shfaqje. Jam të bëri kënaqur dhe mendoj që edhe nesër që kemi shfaqjen e parë, publiku do të mirë pres, mundësisht kur të mbushet të sala, se më thanë që biletet janë shitur, më bëhet jashtë masë e qefi, sepse në qytetin tim nuk para janë këto parametra, do më thanë. Jem shumë mirë se kur që ka një publik shumë të rafinun, një publik shumë inteligent, që e kupton situatën, e kupton komedinë, e kupton humorin, e kupton dramën, edhe son të uknaqem edhe na. Më duk që e përten shumë mirë. Reagimet ishin shumë mirë edhe u knaqa edhe unë shumë që shfaqe u përqë shumë mirë edhe duart roketën publiku edhe reaguan gjithë moment kër aty është të para panë me reagu. Ky është bashkëpunimi i parë i regjizorit Leka Bungo me trupën e teatrit Andon Zako Çajupi në Korçë, që bën bashkë aktor të mirënjohur të teatrit si dhe artistë të rinj, të cilët do të cilin me lojën e tyre teatrore, një ngjarje të ndërtuar mbi karaktere sa komike, po aq edhe të çuditshme. Premiera e komedisë do të shfaqet në datat 22 dhe 23 prill në orën 19:00.